ti katve ma të bukrën e kar me fuqin e kësaj zëmre do të këndoj. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, fillojmë këtu emisionin Kombi Ynë. Do të flasim për një studim të historianit Lum Gjufi, Persekucioni Serb në Mesjetë, kur katolik do të thosh të ishe shqiptar. Në jetën e Stefan Njëmanjës, shkruar nga Ibiri, Stefani Kurorzuar, tregohet se aty nga viti 1185, Njëmanjët bashkuan në dheun e parë të ti, krejt krainën e Nishit, Zveçanin, Lipjanin, Moravën, Vranjën, Trevën e Prizrenit, dy pologët dhe zonat kufimëtot, duke mundur me ndim të zotit armisht barbar. Varianti kësa jetë, shkruar nga Shën Sala, tregon se po në atë kohë, Stefan Njëmanja i zgjeroi pushtimet e tij në Podrin, Lap, Put dhe në vitet e Diokles bregdetare në qytetet e Danjës, Sardës, Drishit, Shkodrës, Shasit, Ulqinit e Tivarit. Njoftime të ndryshme historike që nga jeta e cituar e Stefan Njëmanjës, tek memorandumet e përsëritura të papove të Romës, te dëshmitë e anonimit të Gorkës, Guljem Adnit apo Spadugjinos, mbi shpronësimin dhe dëbimin e dhunshëm të bujarëve shqiptar, janë mjaft transparente për të parë aty një përpjekje të kalkuluar që synonte transformimin e shqiptarëve në një popull raja. Si rezultat, aty nga fillimi i shekullit 14, thuajse tërësia e tokave të Kosovës dhe Maqedonisë Perëndimore e të Zetës, të Malit të Zi, u ishte shpëndar feudalëve, sidomos manastirëve serbe që u ngritën këtu me ngut. Por shqiptarët ishin në mbretërinë serbe një realitet i fuqishëm numerik, e mu për këtë arsye, ata përbënin ahere, jo më pak se sot, një faktor destabilizues për të përdoru një term të Bogdanovicit, historianit serb të avangardës. Tu zëfil një politikë e tërë e serbizimit të dështuar, nga i pari Njëmanjëve, dhe në shekullën e 12 dhe në fundi i tyre, Stefan Dyshani. Akti më domethënës, i kësaj politike dëshmohet këtë qënë konvertimi i dhunshëm i shqiptarve në ortodoksin serbe. Për nga dimensionet e pasohet, ky problem deri tani, i neglizhuar nga historiografia jonë, do të meritonte një vëmendje krejt posaçme. Pushtimi serb i shekullit të 12 i gjente popullsitë shqiptare të viseve veriore verlindore, të lidhura kishtarisht me ortodoksin bizantine në Kosovën, Maqedoni dhe katolicizmin roman në Diokle e në Zet. Ngjarjet e fundit të shekullit të 12, që lidhen nga njëra anë me ekspansionin jugor të shtetit serb dhe nga ana tjetër me krizën e thellë perandorisë bizantine e të kishës së Konstantinopolis, përbëjnë sfondin politik të dy dukurive që vjen re atë kohë në tregun që na intereson. Nga njëra anë kemi depërtimin e katolicizmit nga viset bregdetare në thellësi të territorëve shqiptare të Verilindjes. Në fakt, duke filluar nga viti 1202, përveç peshkopatave tradicionale katolike të Tivarit, Ulqinit, Shkodrës, Danjës, Drishtit, dokumentet dëshmojnë të tilla dhe në Prizren, Shkup, Gjakov, Graçanic, Trepç, Novobërd. Jo vetëm kaq, por dëshmitë veçanta, siç është diploma e car Stefan Dushanit, e vitit 1326, pohojnë se kisha e pryftërin katolik, kisha dhe në fshatrat thellë, që tregon se katolicizmi që kthyer në këto zona në një fenomen masiv. Ofensiva e kishës së Romës, në lindjen e ortodokse, po dobësimi i kishës Konstantinopolis, nuk mjaftojnë për të shpjeguar për masat e një dukurie të tillë. Përfaqësimi i ritit katolik në këto domene të dikushme të ortodoksisë bizantine duket më tepër të ketë qenë një formë reagimi e shqiptarëve ndaj presionit mbytës të kishës serbe, e cila nga ana e saj po zbatonte një politikë të ekër konvertimit të shqiptarëve katolik e ortodoks në kishën nacionale serbe. Aspektet e veçanta të kësaj politike ndriçojnë një numër të konsiderueshëm të dhënash që vinë nga udhëtar, emisar katolik, nga kancelaritë e papëve të vetë mbretëve serb. Konvertimi në kishën serbe, që një drejtim prioritar i shtetit serb, e për këtë mjafton të i hidhet një sy kodit Stefan Dushanit, që një farë mënyre është kushtetuta e mbretërisë mesjetare serbe. Të ashtu quajtur, nene anti-heretike të këti kodi janë unikale në ashpërsin e tyre. Si pas tyre, dhe gjithë shtetasit e mbretërisë serbe dhe një komunitetit të huaj duhet të ripagëzoheshin në kishën serbe. Në veçanti, katolikët, por dhe ortodokset e ritit bizantin që refuzonin të bërnin një hap të tillë, kërcënoheshin me ndëshkime të rrepta që shkonin nga
konfiskimin pasuris, dëmbimi, burgimi, damkosja me hekur të nxehtë e deri dënimi me vdekje. Kodi në fjalë sankciononte rolin e mbretit serb si mbrojtës i kishës serbe, si shrënjosës i herezis. Kuptohet që në kushtet të tilla problemi desh jashtë kuadrit të thjeshtë fetar. Frenezia katolike e mbretërve serb kuptohet mirë përse konstatohet se gjeografia e rritit katolik në mbretërinë e Nemanjave përputhej thuajse plotësisht me atë të etnosit shqiptar. Akoma në shekullin e 17, Pjetër Bogdani pohonte se në viset të malit zi të Kosovës, të Maqedonisë, ku thuhet katoliku, kje parasysh shqiptari, që shqiptarët të ripagëzoheshin në kishën serbe, do thoshte praktikisht të futeshin procesit të shkrirjes së tyre në komunitetin serb. Asimilimi kishtar, asimilimi kulturor, asimilimi etnik, s'qen vetë se shkallë progresive të njëjtit proces serbizimi që fillonte pikërisht në aktin formal të ripagëzimit e njëkohësisht të marrjes të një emri të ri slav. E theksojmë këtë moment, sepse pikërisht këtu qëndron arsyeja që në trevat e pushtuara nga serbët vihet re në këtë kohë një përhapje antroponimi slave në subjektet shqiptare. Gjithsesi, ballafaqimi mes shizmatikëve nga njëra anë dhe latinëve nga ana tjetër, për cilin flitet vazhdimisht në burimet kishtare, por dhe laike, të shekullit të 12 të 15, është në fakt ballafaqim midis serbëve dhe shqiptarëve. Gjua, shpeshherë dogmatike dokumentacionet mesjetar, nuk duhet të na shtytë të mbasin perspektivën historike. Situata në viset veriore dhe rindore shqiptare nën pushtimin serb ka paralele të ngjashme me atë të bohemisë mesjetare. Dihet mirë se këtu në tekun e konfliktit fetar mes eretikve usit e vistingërisë katolike zhvilloi lufta e popullit të shtypur çek kundër feudalëve gjermanë. Ky kështetim i motivit fetar me atë nacional dhe vetëm ky e shpjegon brutalitetin me cilën shteti serb u përpoq të shrënjosë erezin katolike në viset e pushtuara shqiptare. Për sa i përket fesë katolike, në trevat ku etnosi shqiptar u ballafaqua me serbët, ajo u bë një lloj refugium peccatarum, një vetë konservim dhe kjo e shpjegon suksesin e jashtëzakonshëm që katolicizmi roman arriti në viset e Kosovës e Maqedonisë në kohën e pushtimit serb. Është e qartë se përqafimi i katolicizmit ishte në këto zona çështje besimit më tepër se çështje oportuniteti politik. Përqafimi i katolicizmit, përse vinte një vijë e qartë demarkacioni midis shqiptarëve e serbëve, kishte edhe një tjetër avantazh të madh. Ai ishte një ulëse mes shqiptarëve dhe fuqive katolike të Evropës, duke enkuadruar rezistencën e tyre në koalicionin e fuqishëm serb që mori formë sidomos në fillim të shekullit të 14 e që ishte të angazhuar në vetë të parë Papatin, Hungarinë, Anzhuinët e Napolit, Francën. Secila nga ato fuqi kishte motivet e veta për të përplasur me Serbinë e Nemanjindëve, në rastin e tyre bëhej fjalë për çështjet territorësh e zona influence. Sidoqoftë, duke qenë se antagonisti që i njëjt për gjithë ishte Serbia, këto interesa u kanalizuan her pas here në ndërmarrjet përbashkëta vërtet të mëdha si që kryqëzata e vitit 1319. Dokumentet e kohës që ilustrojnë më së miri rolin që luajtën shqiptarët në këto aksione luftarake të përbashkëta. Në vitin 1332, pasi u bë dëshmitar një kurëngritje të fuqishme serbe të bujarit shqiptar Dimitër Suma, misionari frank Guillem Adam i dërgoi mbretit të Francës projektin një kryqëzate të re kundër serbe. Është interesante se vjetëres autori i projektit në fjalë i konsideron të mjaftueshëm dërgimin në Shqipëri nga Franca, vend të një kontingjenti simbolik. Shqiptarët sipas tij ishin në gjendje ta përballonin vetë një aksion kundër serbëve. Ndërkombëtarizimi i çështjes së shqiptarëve në mbretërinë serbe, që i detyrohet në mas të madhe pikërisht aderimit të tyre në frontin katolik evropian, i hapi jo pak të lashe Nemanjidëve serb. Këta nuk mund t'i neglizhonin anatemat e presionit të vazhdueshme të papatit për t'i dhënë fund shtypjes katolikëve në domenet e tyre. Pas këtyre, mund të mbërrinin skalionet armatosër të sovranëve të Evropës, mobilizimi i kryqëzatave ishte në atë kohë një armë reale në duart e papatit. Ndaj në mjaft raste, sovranët serbë u përgjigjen presioneve të Romës duke premtuar se do ishnin dorë nga përndjekjet e tyre kundër shtetasve të tyre katolik, premtim që sigurisht se mbajtën kurrë. Për të bërë akoma më të besueshëm, shumë prej tyre përfshirë persekutorin e madh Stefan Dushanin, i premtuan papatit praktisjen e skizmës serbe dhe konvertimin në rritin katolik. Bile pati edhe një nemanj
kyqe Stefan Uroshi II, që për të provuar devocionin e tij ndaj kishës së Romës, I kërkoi papës Nikola I IV të bënte heretikëve poshnjak, mënyrë e holl kjo për të caktuar Bosnjën pa kundërshtim, madje me miratimin e papatit. Duke thënë se të tilla stratagema nuk mbetën pa efekt, edhe pse ishin boll të ndërgjeshëm, se këto ishin kokë këmb, lulera, simulatio kompleta, dhe se mbretit sërb s'qen vetëm mashtrues, mendases, mjaft pap të fiksuar nga ideja ekumenike, deshën deri në fund shpresonin me një konvertim të nemanjitëve sërb e të popullit të tyre në fenë katolike, në mbretërinë e tyre. Ky iluzion, I çuditshëm, por gjithmonë prezent, është në librin fetar të papatit dhe në oporët e Evropës katolike. Dashur teleshikues, këtu I tham fund emisionit ton Kombi Ynë. Mirë takosh. Partika të vema të bukrën e kam, me fuqin e kësaj zëmë redot këndon.